Ditën e djeshme ndërë jetë në një spital ku pokurohi në Gjermani, i shtruar për shkak të komplikacioneve nga COVID-19, Bujar Nishani. I lindur më 29 shtator 1964 në Durrës, studimet e larta i kreu në Akademinë Ushtarake Skënderbej në Tiranë, ndërsa ato pas universitare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 2004 u diplomua si jurist. Ndërsa në vitin 1991, Bujar Nishani u antarësua pranë Partisë Demokratike. Në korrik të 2005-s, Bujar Nishani u zgjodh deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Midis detyrave të rëndësishme që kreu gjatë gjithë aktivitetit të tij politike më gjerë, fikatja jo e kreu të shtetit. Në 24 korrik të 2012-s, Bujar Nishani u betua në Kuvendin e Shqipërisë si presidenti i Republikës. Gjatë gjithë aktivitetit të tij politik, ai ka dalluar për fjalën dhe mendimin e lirë në funksion të përparimit të vendit. Të shumta kanë qenë mesazhet e ngushëllimit për humbjen e tij, jo vetëm nga politikanë, por edhe figura të çdo fushë. Ndarja nga jeta e ish-presidentit të Republikës Bujar Nishani është pasqyruar gjerësisht edhe në mediat ndërkombëtare.